Endi rregullatori i energjisë ka miratuar çmimet e reja të energjisë për furrat dhe për pasticerit që do të hynë në fuqi në 1 maj të këtij viti. Çmimi do të jetë 7.6 lek për kilovat vetëm për furrat e bukës, ndërsa për furrat që janë edhe pasticeri, energjia do të kushtojë në 9.5 lek, sa kaq kur ato ofrojnë edhe shërbimin, si bar kafe, çmimi do të jetë 12 lek. Aktualisht të gjitha furrat në vend, pavarësisht shërbimeve që ofronin si pasticeri apo bar kafe, energjinë e blinin me 7.6 lek. E re thot se miratimi i këtyre fashave është i justifikuar pasi nuk mundet që një furrë që është e kthyer në pasticeri apo në bar kafe të blejë energjinë me çmimin prej 7.6 lekësh. Ka një çmim që është 7.6 lek për kilovatorë, që është vetëm për ato subjekte që kanë vetëm furrë buke, asgjë tjetër. Kemi një çmim 9.5 lek që është për ato ambiente që kanë furra buke, por që kanë dhe aktivitete pak më të integruara, siç mund të jenë shitja e pasticerisë apo edhe e produkteve të tjera të brumrave. Dhe kemi një çmim tjetër që është 12 lek, që është për ato ambiente që janë më të zgjeruara, që kanë përfshirjen edhe të bar dhe kafes. Gjitha elementet, dua ta them, dhe kriteret janë dakordsuar me shoqatën dhe me shoqatat. Gjitha ato elemente specifike që ka secili çmim për ta përfituar, po ashtu është bërë në dakordsi totale me to. Ne jemi para situatës që menjëherë mas këtij takimi do çojmë në anë të rregullatorit energjisë dakordsinë tonë për tre çmimet specifike që kemi rënë dakord për të vijuar pastaj me miratimin e çmimeve. Mendojmë që kjo do japi një lloj zgjidhje të përhershme kësaj situate, që edhe furrat e bukës të vazhdojnë aktivitetin lirisht pa kontrollet e vazhdueshme që ka patur, dhe po ashtu edhe nga ana kompanisë sonë të ketë një çmim më specifik për këto furra buke sipas aktivitetit tyre. Fashat e reja të çmimeve u propozuan nga OSHE-ja për shkak të abuzimit që këta subjekte kishin bër me blerjen e energjisë si të ishin vetëm furra. Aktualisht në vend operojnë 2600 furra buke dhe konsumi vjetor i energjisë arrin në 66 milion kilovat orë energjie.